Kryetari i Bashkisë së Durrësit, Vanjush Dako, që është një kosishte dhe kandidati i Partisë Socialiste për garën e 21 qershorit, ka përuruar rrugën e Shqipeve në zonën e plazhit, e cila është rikonstruktuar totalisht me fondet e buxhetit vendor në të gjithë aksesorët e saj. Kryebashkiaku Dako me këtë rast takoi edhe banorët e zonës, ku bashkëbisedoi me ta për projektet e tij në të ardhmen. Dako tha se rruga e re do të ndihmojë vetë banorët, por edhe zhvillimin e turizmit që është një potencial i madh për ekonominë e qytetit. Ju jeni dëshmitar vetë se si ishte kjo rrugë para 4 vitesh, ishte dëshmitar se si është transformuar e gjithë kjo zonë, sepse nuk është vetëm kjo rrugë, po janë të gjithë rrugët lidhse të zonës plazhit, të cilët tashmë janë bërë më funksionale, janë bërë më të lëvizshme, rritet qarkullimi, por njëkohësisht që shërben më të shumti edhe turizmit familjar. Por ajo që është më e rëndësishme, duhet të theksoj se turizmi është një nga shtyllat kryesore për zhvillimin ekonomik të rajonit Durrësit. Dhe ne do të punojmë shumë për përmirësimin e cilësisë së turizmit dhe njëkohësisht për rritjen e numrit të turistëve, sepse mendojmë që të ardhurat tona, mirëqenia e çdo familje dursake, duhet vi nëpërmjet turizmit. Është një burim fitimi, një burim mirëqenie i jashtëzakonshëm. Më tej, kryebashkiaku Dako ka theksuar edhe punën për pastrimin dhe mbulimin e kanalit të urave të larta në plazh. Kanali i hapur që lidhet nga ura Dalanit deri në Iliria, një kanal i hapur gangren në cilën hidhen gjithë urat e bardha dhe zeza, ne kemi filluar punën për mbylljen e këtij kanali dhe krijimin e një rruge të re mbi këtë kanal. Është një investim i qeverisë shqiptare afro 1 milion dollar për mbylljen dhe sistemimin e këtij kanali. Ndërkohë, këto ditë ndërmarrja komunale e plazhit ka nisur punën për plugimin dhe dezinfektimin e rërës përgjatë gjithë bregdetit të plazhit të Durrësit dhe i pranishëm në këtë proces ishte edhe kreu i bashkisë Vanjush Dako.